Nuk, nuk e them që është, po mund. Shëngjini, Lezhë, në krahasim me zonat e tjera, kriminaliteti në këtë zonë, në momenti kur krimi bashkohet me politikën, personazhe shumë, shumë dimensional, janë biznesmen, kanë historik kriminal, të vërtetuar, të pavërtetuar, Dhe ta marrin ta themin kështu, domthonë që dhe nga ana tjetër në rastin e personazhit të Nikule, për shembull, ngritja e tij në kuptimin e biznesit për gati 12 apo 13 vite ka qenë një kurbë shumë të lartë, domthonë në një biznes normal. Dhe nga ana tjetër, domethënë një biznes normal ti nuk e ke këtë fuqi që e vën në ndihmë dhe në dispozicion politik. Bie gati asesor kështu, ngritje për 90 vite. Si pritet, domethënë si pastrohet kjo zonë? Si kthehet këto, si kthehen këto zona në normalitet? Se duke shumë surprizohemi të gjithë që ndodh një ngjarje papritur në javën e partë të fushatës elektorale. Ke pronë fillon për mu Lezhë dhe Maron. Lezhë është një nga 7 zonat më të vështira në teritor. Është Vlora, është Fieri, është Elbasani, është Durrës, është Tirana, është Shkodra, Lezhë. Kështu që në këta qytete ka një botë në ndeshme që është shumë e ndërlikuar dhe shumë e komplikuar dhe nuk ka asnjëherë diçka rastësore. Asgjë nuk ndodh në mënyrë rastësore. Pra gjërat janë të ndërlidhura, kur ndërlidhen interesa ekonomike, kur ndërlidhen interesa politike, politika është ndërlidhur gjithmonë me interesat ekonomike, jo vetëm me interesa, dhe flasim për shembull është siç është Vlora një qytet portual dhe Lezhë është një qytet që ka shëngjinë një qytet portual. Është gjatëri, pra në disa faktorë të tjerë të cilët kanë qenë zona ku janë zhvilluar aktivitetet kriminale. Dhe ku një pjesë e parave të pista sigurisht dhe aty janë investuar. E ka lënë politika, të me thënë, Lezhën, me që po flasim për Lezhën edhe për Shëngjinin, në këtë gjëndje për ta shfrytzuar dhe për ta përdorur? Për dhënë një përgjigjit kësaj, duhet vim ke koncepti kontrol teritori. Koncepti, ka institucionet kontrol të plot mbi teritorin të pak të në shëngjinë dhe në Lezhë? Shpregur zona e ruajtur e gjitha, kontrol teritori ati... Koncepti i kontrolit të teritorit është një koncept e cili... Ati më falë, mund e vatëm të lutëm. Ati është, jo, më falë të mund. Është blokuar një kanal që komunikonte me këtë mini kinetën dhe po ha zonë rotun. Ishte një pik lidhëse naturale. Keni parasysh që është një tip të qeni parasysh shëngjinë? Ajo lidhesh direkt me detin dhe bënde le themi një lloj valjeve se po vim kja për, do më thënë, edhe atë e kanë zënë me ndërtim. E kanë zënë me ndërtim. E kanë zënë me ndërtim dhe provokon pasore, në ndjesë për tjonë, provokon pasore në kratë e tjerë, do më thënë, se deti e kërkon rrugën, do më thënë, dhe fillon e gryën, deri në ato parametra. Nuk jam kundër ndërtime, faktikisht ndërtime le tezën zhvillim se edhe, por me rregull ndoshta, do ishte çik më mirë. Dhe me qenë se tipologjia, e krimit, ka ndryshuar shumë, edhe koncepti lidhur me kontrollin e territorit duhet të përditësohet dhe duhet të ndryshojë. Nuk mund të vazhdojmë ende me të njëjtat forma që policia deri më sot ka punuar, duke i dhënë prioritet lëvizjeve ushtarake, po e themi forcës policore, sesa konceptit për të futur dhe për të kontrolluar territorin edhe në forma të tjera. Ne jemi një vend i vogël, 2 milion sa kemi mbetur, 2 milion banor apo 2 milion sa banor. Se din fare në fira jemi, kështu thon. Kemi pafundësisht struktura. 2 milion kemi që 2 milion. Madje shumë struktura. Duke filluar që nga organet ligjzbatuese dhe të gjithë strukturat e tjera, të cilët në një vend që është gati gjysma po themi e një qyteti evropian. Kur popullësia tashmë është e përqendruar në këto qytete kryesore. Çfarë kontrolli territorit do bësh në territore tjetër të cilët janë abandonuar? Çfarë kontrolli territori do të bësh, po themi në disa zona të cilat nuk kanë këto probleme dhe këto problematika. Në të përqendrimi do të jetë pikërisht në këto zona të cilat janë të përqendruara aty, nuk është dhe pas gjithshme. A mund të zgjidhet dhe mund të bëhet kontrolli territorit? Po, mund të zgjidhet dhe mund të bëhet kontrolli territorit. S'kemi pse vim deri në diskutimin, që çtrohet për diskutimin. Po, nuk ka qenë. Diskutimi din se kështu është. Nuk ka qenë për diskutim. Është kështu realiteti. Ja ta mbaroj zonë softa, do vim më njëherë tek ty drejtan. Kërkon vetëm vullnet politik. Sepse të siguroj që nëse ky vullnet politik do të ekzistojë, nuk ka trima në këtë territor që mund të skalojnë 3 muaj. E vërtet, ja le të thotë edhe më. 3 muaj nuk e do. Këto zona vendose në vullnet politik, nëse do ndryshime politike, sa e kemi pasur ndryshime politike të majorancave, vullneti politik dhe dëshira për të luftuar krimin ka qenë përsosur.
Dhe në çdo ndryshim lufta ndaj grupeve dhe bandave ka qenë përsore, ajsa kemi pasur një lloj qetësie, po themi, apo ulje të intensitetit. Ajo është detyra policisë, krimi zero nuk shkon, po thjesht nuk mund të jetë policë publike. Vetëm në fillime të ndryshimeve, thotë. Vetëm në fillime të ndryshimeve. Pastaj gjërat kanë shkuar përsëri në shtratin e. Pra bien entuziazmi i pushtetit, bien entuziazmi më i pushtetit. Jam fare dakord, sepse ai po jetë bën në vetëm dhe mbi kohën që kemi. Rutina dhe interesat më dha janë në favor të zhvillimeve të botës kriminale.